Djalë shëmbla, pas një problem, djalë i qetë, dhe ne habitemi se si ka arritur në atë fazë. Shumë e amaj është e shumë e pushtua për atë, sa të dritë ka vetëm, nuk e di, nuk e di. Njeri që nuk soli asë një loshë qëtësimin palatë. E shumë e thjeshtë, jasin e gjithë të tjertë, shumë e thjeshtë. Ka një nënë të mrekulushme, babaj nuk janë njofë sepse ata janë të divorsuar, e një për shumë të mirë, të mrekullushëm, Aldo, nuk e di, kur e pam në televizor, në rasi i bombë, sepse se një djalë që bën gabime, dhe duket dhe në parencën e jashtme, a i djalë shumë i mirë. Jam, do më thënë, a i ka dirë në matanë, e kam këtej, po nuk e një faqë. Mm-hmm. Se unë s'kam dhe të qunë në shpi, që po të kishe dhe të qunë. Nuk e shpesh, Aldo, jashtë edhi? Ja, nuk e di, shpirti, nuk e di këtë. Di që ka bërë studime në shkollë, nja 2 vjetë më duket, vitin e dyta u hotë në të tretin, nuk e di se qa shkollë e vazhdojnë.